Vendosja e saj si antare juris në Dancing with the Stars ka bërë që Dalina Buzi të jetë në qendër të vëmendjes kohë e fundit. Me profesionin e saj si gazetare dhe moderatore, Dalina nuk i ka munguar ekranit apo rrjeteve sociale. Mirpo ndonë se vetë është shumë aktive në këtë aspekt, nuk mund të themi të njëjtën gjë për bashortin e saj. Ky i fundit, siç ka theksuar në disa dalje televizive të saj, Buzi nuk është as pak një person televiziv. Madje në daljet e saj as nuk i ndjek. Së fundmi pas natës së spektaklit të kërcimit, Dalina ka publikuar në Instagramin e saj bisedën që ajo dhe bashorti kanë realizuar. Edhe nga pyetjet që ai bën, duket që partneri gazetares nuk është fort i informuar mbi dhëtit e televizionit, ku në një moment gatron edhe emrin Arbana Osmanit. Gjithsesi, partneren e tij mbrëmjen e djeshme në Dancing with the Stars e kishte ndjekur si Rall Hair. Një detaj për bashortin e Dalinës, Edim, ai është vllai i spikeres Beti Njuma. Vetëm pak më parë Beti tha në një intervistë se vllai i saj është i martuar me Dalinën. Madje edhe vet spikerja ishte e ftuar në emisionin që drejton Buzi, Goca dhe Gra.